Donald! Rozmowa mi kolzu chyba. Po mojej medią. Mamem zaszka, kshirë se Donaldi jem të udishun të që është të bici gare. Dhe për shëndetje gjithë dhe mirë su rikëtimi me një video 3. Sot këta nga bu prank me dinës. Me cigare, kishëm të e vi. Do me thonë, mom jem, që zdi so për mua bënd, a jetu e pi, a jetu e pi, a jetu e pi, se zdo non, mo. Amo nuk jem të e pi, bab, mam, falni, amo veç prank është. Do me thonë, këtë cigare e ku mërë një shukët. Momi ti kom thonë, stash mi thonë, me dinës me ornald. Te këshyrëm. Donald! Donald! Mom! Më zgallë me kanë të këtë dojë. Ojo! Qërë cigare! Qish! Ojo! Më të bërë të të më zgallë me kanë të mëmë. Shhh! Më zgallë të mëmë. Donald! Mam! Më të shavë, ojë, shuj, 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 shuj. Ipo! Shhh! Më zgallë me kanë të mëmë. Ik? Shhh! Më zgallë të mëmë, më zgallë të mëmë. Ik, përbënë. Ullës të ullë. Ma! Ullës të të rejë, pa shas zëti. Qësoj të bi? Po ju ti kisët kur ta bujnë anë shkën shqiptyre në këshkove. Qa përmani ti për cigare e shku me pia? Më zbërtit ashtë, më zbërtit ashtë me di. Maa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 
unë e dija PSP. A ke po kështë të pjusë të të mletë shkrumë? Kumbre, hajte ka të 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 Po përshë me me ti dëshma me së të dhe Maaar! Po më kam dhe shpak të fulje Qka? Po më të epi s'ko mujt me nojë s'ko mujt me lëndë Ma me më tha shka këshru të se të nërte Jem të dëshu më të që është të bi cigare Edhe në si mi që shhet ka dole jam mor Ti dëshma më përmi me si të hota se Po ku ma të mërën për aty? Po më dëm ti tash me bu ku i dje qa me bu në të mërëvi në jabim mom i dje se qashtë Se ma thej me cigoren? Vecë si je i leju me e pi. Po ja mori... Që kesh tuk nos të pi? He. Dere! E shimë, më zbërte, që ta kështë asë shqipto? Me dje mos e momi vjetë rej. Po dhe kërsi të qështë ku kërsa se momi ni. Më s'ka po mi kallë të momi, a s'pi kallë të momi? I kallë zëj! Ju, ju, s'ka në shmarë. Se dhe mos bobit! Që bobit? Bobit! Që po dhe më mbro kejta? A fuj, ta fuj t'i shprej. Zet, dilim i bërdat, dilim. Kërës të? Jo, që përri. A përgatë në ku mulla? Jo, në di drejt atë një, kom drejt me pizikora se... Ku, ke i mërë në drejt? A ty është 18 vjetë të të mërë. Pe, di që 18 vjetë, po dhej sa të bëndë mi bërë këto. Shkrib nga ku i ki. E, më shumë prakti shke i zotin më shumë. E, më shumë shtë nga ti momi, më shumë. Ja më rejtë pi, që në është në? Ani që në ani të XP! Ju më birën të bi, birë është, a më më mësoj. Kërë ishtë në cigare, e që në thika të bi. Ja më më thikën? Ikë më! Pa birë e furë. Vëlloj, kur gjuj, që të atë dhe pa... Që që jam i bu në cigare, së? Pa po më anin! Më zbërte! Jam
Që më rrëdhe shtë? Hei, mos më prish këtë këse të rrë! Hei, më më rrëdhe që kërën! Mos më prish! O, më bunë e tavolinën! Domne! Kallëzë të shumë? Êshtë prakë që asë e këpo në minë, që të shumë? A, në minë, në minë. E këpër të mirën? Êshtë këmbar act, ha? Se kur e këtë që është të njëherë, e po është atë të gjithë të gjithë. Me dina si janë fërët. Por prejnë këtë është të... Doink. Pëse ma ishë shumë ljokë se për të që? Për të që se s'ki drejt me pi. Që të shkreca? Ma, kur për i të në s'kimi po? Të më thonë me dina, më këngër prejnë duen fatë këtë sështë. Amo... Pse ke vazhdu? Se dhe shta më bu act. Të ure Hollywoodit. Nejse, nësë ju ka pëlqy, mos arën me bu like, subscribe edhe share, nëse dënë me po në... Mos bane! Nëse dënë me po në i prejnë matë furt, atër komentën një video në edhe qëfar prejnë, këpë dënë me po, edhe këna me bu... PRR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 R